Përshëndetje. Vazdojmë mësimin e radhës për sot. Lënda gjuhë shqipe. Tema: përsëritje për klasën e 9. Fjalia e përbërë me pjesën e renditur fëtilluese. Klasa e 9. Nxënës të dashur, kujtoni dhe mbani mend. Te fjalia e përbërë me renditje fëtilluese do të përqendroheni te: 1. Roli në fjalinë e përbërë fëtilluese. 2. Mjetet lidhëse. 3. Rendi pjesës në rënditur fëtilluese. 4. Te përdorimi i presjes. I shikojmë me radhë njëra pas tjetrës. Vazhdojmë me të parën, rolin e fjalinë e përbërë. Pjesa në rënditur fëtilluese luan rolin e kryefjalës, cila gjë? Jo vetëm, luan edhe rolin e kundrinorit të drejtë, cilën gjë? Kalojmë te mjetet lidhëse. Pjesa në rënditur fëtilluese lidhet me pjesën kryesore me lidhëzat që, se, nëse. Ajo lidhet drejt për drejt me një folje në mënyrën lidhore, lidhet me lidhëzat sikur, kur, si, sa. Lidhet me fjalët pyetëse, a, mos. Lidhet me poremat lidhor, kush, cili, që. Kalojmë te rendi pjesës së në rënditur fëtilluese. Pjesa në rënditur fëtilluese zakonisht qëndron pas pjesës kryesore, por vendoset para saj kur duam ta theksojmë më shumë. Vijoj me përdorimin e presjes. Nuk përdoret presja kur pjesa e nënditur fëtilluese vendoset pas pjesës kryesore. Tjetër, vendoset presja kur vendoset para pjesës kryesore pjesa e nënrenditur. Kujtoni nxënës të dashur dhe mbani mend. Është kryefjalore kur pjesa e nënditur i përgjigjet pyetjes cila gjë. Është kundrinore kur i përgjigjet pyetjes cilën gjë. Për shembull, është e vështirë që të përkthesh dialogun e kësaj drame. Pyetja: cila gjë është e vështirë? Përgjigja: të përkthesh dialogun e kësaj drame. Pra, pjesa e nënditur i përgjigjet pyetjes cila gjë dhe është kryefjalore. E njëjta gjë edhe për kundrinore. Jepni vetë një shembull. Keni kujdes se pjesët e fjalisë së përbërë fëtilluese lidhen me lidhëzat që, se, ndërsa pjesët e fjalisë përcaktore lidhen me poremën lidhor që, ku, zëvendësohet me i cili. Përveç rifreskimit teorik, do të ushtroheni edhe nga ana praktike, duke punuar e plotësuar të gjitha ushtrimet në çelës, sidomos ato që kanë punuar pak. Vejojmë me detyrën e shtëpisë, e cila kërkon të bëni një ese me tematik të lirë, ku të përdoni sa më shumë fjali fëtilluese. Punë të mbarë, faleminderit për vëmendjen tuaj.